Mirëmbrëma miq Spektrum. Një ditë përpara se të jepet filmi Një prej nesh me regjizor dhe skenarist Ergys Meta, unë mora në anteprim një intervistë aty për të thënë shkurtimisht mendimet e tij, idetë e tij si mbriti në këtë ditë. Dhe sigurisht pastaj suksesi dhe vlerësimi i publikut, por unë duke qenë se Ergysi është një djalë shkodre dhe është një prej atyre që merë përsipër të prodhojë dhe filma, pa të ndjerë që t'i bëjë intervistën dhe tani mbas fjalës time ju mund të ndisni atë. Atëherë, Një prej nesh është i projekt që ka fillu para 7 vjetëve, ma në fund mas 7 vjetëve luftë u realizu. Është një financim i qendrës të filmit, Shqipnisë, bashkëpunim me qendrën e filmit, agjencinë e filmit të Maqedonisë Veriore dhe qendrës filmit Kosovës, janë tre produksione. Ku era filmi, shpia jeme produksionit, ka bashkëpunua dhe me DMF dhe me Iliria Film. Edhe kena realizu idejnë të eme, që ka ka një ide gëgja e pështirë me thënë drejtën, sepse historia ka kanë politikisht jo korrekt, nuk ka pas të sensibilizimet e zakonshme që janë pa zakonisht e një film balkanik. Se historia është e një shkodrani nga fshati Bushatit i cili mas që vendosmi që në vullnetar në luftë Kosovës futet me forcët e policisë në Tiranë, edhe nga korrupsioni i kryeqytetit për problemi tipo stres traumatik kalon në një akt dhune ku nënshkon disa persona të rëndësishëm Shqipnisë të shoqërisë shqiptare. Është shumë balkanik, kjo tregon edhe pse filmi është selektu në Kotbus Film Festival, ku ne bëm edhe premierën botënore, i cili është festivali më rëndësishëm i Europës Lindore. Tani jena në festivalin e Roms, jemi nominu në 6 nominationa, ku nërë gjitha është dhe best film, është dhe filmi më i mirë i huj, po dhe filmi më i mirë i festival. Aktori më i mirë, aktori jo protagonist, edhe regjizori më i mirë jo i gjusë italiane. Kështu që tani filmi me që shfaqen e pare kemi bënë në torë ka, si me të thënë, një vit jetë, të kështu funksionon me ne kena aset, një vit kena jetë. Do shofim si do shkojmë në festivalet e tjera, kena apliku në festivalet rëndësishme që do shofim a do marrin feedback, ako po ja, dhe dëshirë më e madhe jemi ka kenë përvec se me e qunë Tiran, ku kemi bë dhe premierën shqiptare në Tiran para 6 ditëve, dhe ishte me sjellë edhe në Shkodrë, se është një dytyrim që kam për qytetin e Shkodrës, një pse jam Shkodran, po një edhe në kohë dhe karakteri filmit tem e Shkodran, një farë sensit pamërësis për rrethinave të Shkodrës. Edhe është një dëshirë dhe është më mirë me thënë është edhe eksperiment dhe tosha që kinemajat funksionojnë në ndjepin e kulturës. Kam frikë se e largu shumë edhe kjo është një film që mundet me afru shumë. Se Një prej nesh? Një prej nesh është e më rrallë parë është në gegnisht, nuk është një nga nesi shumë media në kryë qytete kanë bëhë këtë gabim, duke vu sikur ne nuk dishim mirë drejtë shkrimave. Ka të bëjnë me një prej nesh, ka të bëjnë me ka një sens interesant prena, sepse ka një filozofi në rallë parë që do të thot one of us, një prej nesh, i na gjithë korruptuam. Edhe një personi cili tenton mos me kanë i korruptuam edhe i bëhet një prej nesh, edhe i korruptohet. Por koncepti pastaj një prej nesh, pse gegnisht, se jo se vetëm veriu është i korruptum, më tjetë dhe jugu, më tjetë është mija mesme, po një nërë personajët e mija që është një kandidat i kryetarës bashkisë Tiranë është nga veriu dhe ka si tip sloganit një prej nesh. Kështu që hajde bëjo korruptoj edhe ti me për kjarë, kështu që ka le i loj sensit edhe me këta. Bashkëpunëtore? Po, në rallë parë era film, shpia filmike, ka besu të këj projekt, se ka qenë projekt
nga që ka qenë politikisht jo korrekt si film, se është film me të drejtën inalum do mendosha, në nuk I kemi ai të censurë, po do jetë inalum 18 vjeç besoj, nuk I këshillohet një publikut më tullë, sepse dhuna është më ana shumë e fortë edhe kumtimshmëria ndaj shoqërisë shqiptare, sepse është I denuncë ndaj korrupsionit shqiptar, I farsenzit jo vetëm shoqëror, por edhe moral. Edhe era filmi, le themi Sabina Kodra së bashku me Robert Budinën, dhe të e besun si projekt, dhe ja ku jemi e realizum bashkëpunim me qendrën e filmit si që thash më përpara, Maqedoninë dhe Kosovë. Është një buxhet I cili ka qenë mjaftueshëm do të thosha për realizimin e asaj fabule vizuale që kisha në kokë, po është edhe një lloj fabule jo shumë ortodokse të qojnë tillë, sepse mrena, po mos kisha pas as staf që kam pas, do ishte shumë e vështirë, sepse film I vështirë, nuk do ishte shumë e lehtë mu realizu, nuk është si një film me gjithë respektin, që gjirohet me fustanella, apo me burnesha, apo me qeleshe, apo në përmale, ku pejsazhi është I bukur, filmi jam shumë urban, është asfalt, është Tiranë, edhe nuk është një Tiranë e gënjyme, është një Tiranë e vërtet, ku fund-fundit kush është Tirana në Shqipni, është centralizimi I gjithë Shqipnisë, kështu që po. Kjo është edhe. Çka ka ndryshuar prej Ergys Metës që njofun 2009-s bashkëpunimeve tona në televizion? Mirë përveç moshës edhe kësaj, po konceptualisht, sigurisht I ke pas talent që atëherë dhe e din që... Unë kam qenë shumë I knaqët në ty, por çka ka ndryshuar realisht? Ka nërshu, bëtë kuptimi vendit ku unë po shprehesh, a? Nga që kur je pak post-shkollë edhe me ata ideta, kur thellësia duket e pa fundme, ku mendon akoma që ekziston pa fundësia e tanë të gjanët, kur ka marrët në Shkodër edhe në Shqipni, një farsenësit ka mendu se mund depërtojnë edhe e bukra, vetëm pa ba kompromise, pa thjesht tjetë e bukra dhe menime I filozofik I pastër. Po, ma vonë kam kuptu me kalimin e kohës që duhet me gjetë mjetet e duana me komuniku vetë vetën. Që një farë sensit, Shqipnia më ka pjek përsa I përket film bërjes, edhe mënyra se si unë duhet me u shprehë. Nuk e di, të nëse përgjigj. Qarë, të pyes të shqinë, e një ditë për para, që faqes të në Shkodër? Ka dhe lejtë spektatore, se që farë pret në Shkodër? Në fund fundet nuk kam dhe shumë dëshirë, sepse zdo që ta prisha të zi, konsideruva si suspant, nuk e di qka, di qka e di. Por, qa me nënë për artën e afer? E kam fjallën për kinematografinë, e kam fjallën për skenari, regjin, kineastën. Atëherë, ne po jetojmë në një periudhë ku mundësia për të shprehë është shumë e pakt. Dhe me thënë, kjo varet sigurisht nga qena kinematografia shqiptare është e varur nga një buxhet shteti, dhe me thënë, jena të varur nga taksa paguset edhe fondi që jepet nga parlamenti të qendra e filmit ka një total ku një drejtor qendre mund të qojnë pak më shumë si shka qënë më përpara, për dikush tjetër mund të mos të financojë të mama ashtu si që duhet. Por ama, ideja është ti nuk ke mundësin kur për të realizu një vepër vetëm me lekët e qëndrës të filmit. Që I detyruam të bashkëpunosh me qëndrë tjera filmike, edhe nuk është të thënë vetëm balkanike, mund të bashkëpunosh edhe me qëndrë tjera europiane. Kështu që ky vend do të tosha një farë mënyre edhe demoralizon krijuesin e parë, dhe me thënë, sepse edhe publiko, këtu du të me bë një kritika personale, më lejohet, besoj se në artistat janë personali farsenë, se nuk janë gjithmonë objektiv, I lejohet që një farë ngjyre jo të bukur I jepet atë publikut, se dhe publiku shqiptar duhet me eduku me kinema, sepse nuk është çështje vetëm me pasi Netflix në shtëpi, apo një Amazon, apo një streaming, apo ku dion një
ku dion një piratizim atë të ideja apo një televizion fund fundes që ka një gjë të keqe. Tanë janë mediume gjithë ato që duhet thënë. Po ekziston edhe kinemaja, siç ekziston edhe teatri për shkak. Është një gjë shumë e bukur. Siç ekziston edhe libri. Libri. Mrekullia e librit, sepse në fund fundit baza parë tanë gjën që ne frymzona në fund fundit është tek ajo literatura që ne marrim. Kështu që me që ekzistojnë si mediume, ideja është kultura, nëse në fund fundit ne dhurojmë kulturë, kultura është edhe tek kinemaja. Ne si popull duhet më nërgjithësu që është arti I shtatë t'jep një forcë shumë të madhe si kulturore, po dhe politike dhe shumë gjëra të tjera. Dhe njerëzit duhet më mësu me shku në kinema. Edhe nuk e çështje se bileta është shtrejt, se për shumë në Tiranë është shumë shtrejt bileta. Edhe në Shkodër është relativisht për rrogat shqiptare, goxha, shtrejt. Po ideja është kontributi dhe marrje. Pra, një artist nuk mundet kur me ekzistu pos pati edhe dëshamirësin e vetë. Që që ne jemi të kjo pik, mendoj e kinematografisë shqiptare, ku një shtet financon shumë pak ide tona dhe kena një publik që s'ka farë interes në ideve tona dhe krijohet një produkt... Një pratim, pratim. I rrethumi, pra sensu. Meta, të falenderoj shumë. Falenderoj t'juve. Duroj sukses, edhe duroj edhe film tjetër, sigurisht. Jam, duka bërë. Edhe një kosisht, pra filmin tjetër prap, mundësisht kujtoj e prap ke unë, pas me një interesit. Shumë të nësin, dhe I parë këtë në Shkodër, shumë.